Dita e sotme në qytetin e Durrësit nuk kishte asnjë ndryshim nga ditët e tjera të mëparshme. Në fakt, kjo e sotmja nuk ishte ndonjë ditë e shënuar me ndonjë rëndësi të jashtëzakonshme, por gjithsesi ajo mbart një simbolik shumë jetike për të gjithë ne. Dikush e ka quajtur dita e mjedisit, dikush tjetër i thot edhe dita pa makina, por në Durrës dita e sotme nuk ishte as dita e mjedisit dhe as dita pa makina. Qytetet e tjera të vendit ndërmorën iniciativa të ndryshme për të sensibilizuar dhe nxitur njerëzit për rëndësinë që ka mjedisi dhe mbrojtja e tij. Qarkullimi i automjeteve u pezullua qoftë edhe vetëm për disa orë, duke bërë që njerëzit i drejtohen formave të tjera të transportit disi më miqësore me mjedisin. Të gjitha këto i shërbejnë një qëllimi final: njerëzit të kuptojnë rëndësinë e mjedisit dhe të përpiqen për ruajtjen e tij. Por siç duket, Durrësi nuk ka nevojë për të tilla gjëra. Sot rrugët ishin plot me makina, asgjë ndryshe nuk kishte nga ditët e djeshme. Bashkia e Durrësit nuk kishte organizuar asnjë lloj veprimtarie në këtë ditë të veçantë, sikur qyteti të mos kishte nevojë më për më tepër ajër të pastër.